Un po' più buffo, un po' più vero. A bo na poś. Om karo, om karo, om karo, ki ki ki. Knock, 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 knock. Graj, graj, graj. Gjuni jo, une kom jon. Te për loja. Mune vene, shtir, shtir, erdhen, erdhen, shtir, erdhen, shtir. Alo. Ka dek sa shekum nuk. Full squad, nashtë. Edhe jem, edhe dhe në qoj nuk, po, ej, hadi kajt njot të sëllëm. Bravo ti bu. Edhe një është. Dyra ta. Edhe një. O, dikush tjetër i kamit. O, rysi janë ata në shurët dhe ej. I kamit tjetër. Hajde kapëm dikush. Hajde. GG vre. Shui, shui, shui. O, smuk, smuk është, smuk, smuk om. Qa ta lartë në animu, ba. Gryza jam. O, ti mu që më posi, më nesh me morë gruzen. Full team, ej. Dhe të pësoj njëri, ka, ka. Pi për masi! Për masi! Erë të cilë, erë të stashkoj, vej. Tash, këta kënë ejna, ejna i gjuj kanë. O, kjo kënë ej, kjo i gjuj, okej, të më qek. Shrinu, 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 bësh shrinu. E mërë të mërë të mërë pusë. Cëllë, cëllë, kjoj që kënjoj me mërë atë në altë. Thak, thak nej. Ja, këm do kënjoj nej. Prit, prit, vijo dhe pion atë një bëj. Ajo është ka e bërë i varë, ato që jam të tukë, për mas. Kjoj gjoj bunga. Shuj. Shuj, shuj, shuj. O farloge! Farloge për sluhët! Kuzët strik farloge... Farloge, vla si që... Po shku i bu, ku i që rëgjallë. Po që për mas, hajde të nga pështu, shku i. Po për mas, mas! Po është, e po është. Rapid, bëm backup ti mejor, rapid, bëm backup, kom avë me bro, me bu me... Okej, ajde, këthev, këthev. Haj, këthev, këthev, këthev. O far... Bala, o kam balag, o kam balag. Ekstrem lag. O bla, ka zhet për masin tanë që... Ka, ka. Ishtu janë, lej, lej, lej. E ku me rrë këtë qëtë. Mo, ti të amë, jo e shalla. Ku erdhen, erdhen push, erdhen push. Tirë, tirë. Ajë, ti buaj. Tirë, tirë, tirë. Përna vinë tirë, përna vinë tirë. Lag o vlo, lag, nuk mënësh me bo aim. As pro pa, nuk mënësh me bo aim me këtë lag. Një për. Një për e lasht qitri, një për e lasht qitri. Për para. Mas kjerët janë, mas kjerët. A, okej. Njoj njoj, të bore vaj, vonsh. Arde, për, unë njoj. Mi zi shpejt, mi zi shpejt. Po, ma mi tika.
Po bënë hila, rrë, po bënë. Po bënë hila, vëllat. Ruju rabet, rabet, ruju. Easy bre, janë hajde. A shkuna? Jo. Të gjo, të shkunaj. Emi të bir? Të fama. Vlago kam pojnë. Kiki. Oj, dek, dek. Fara vet, fara vet. Po ik, fara. Oj, se pavakt. Sa dal. Oj, jam kom me dekon, kom me dekon, kom me dekon. E mora valla. Kom me dekon. Ta bra. Ah, for fuck. Dizi. Ej, çum ka bolla kur njet, çum ka bolla më shumë vllaj. Ti ekip pas nesh, ai. Pas nesh që do. Po, unë e shtot. Ma ka thysh këtë pesnish. Po, lag, lag o ka bon, hale, ka pak. Lag, shumë, burë këshore, këshore. Koko, ej. A di që është si me lujë gjithë lojë 300 FPS e me tuk t'yn 30 direkt. A vëdi t'yn fort na... Hej, s'pas nga grosë të. Dikon e kom një. Që, që, që leon burë, dhe, që leon. Shtatë fërskita i kam. Dëj hi e ka. Kur njët ma... Ma ngështë që më konë. Ves me nga prejnë që zhë duhet nga të nga të... Pat ka nga, mira që këtë garë, mira. A e ka otër nga kanë betë, hej. Hajde, hajde në kërë. Uho, hajde, i shto me fejtu, u t'i be... Nga të shpëllë. Shto me fejtu, ala, mirë. O në groza, në qëmë këmë qëmë. Super. Ve që më zbë puq me kjarë. Qa kanor përsh, sa let, ha? Më dëk qa që limiti të qka? Po, në të në unë, dhej. Kaka e, a më shë. A më zdi që në pështu la, në erdhëm pi për masit, pi për parit, pi atjet, pi anet. Të në bir steak, steak, steak. Tërë të në bir? Kun, kun? U që, qa të nalë? Ku thash? A, nalë. A, nejna. E, ku ve bjen zonë, që ku. Ik, ve Që kërë për para? Êshtë më stëmë mjë zërë. O farë lo, kuku e eqë. Shka të tje? Sko këtë bre, më së nalë. O kjo. Po iks... Për e të lo bojna përsh me kërë. Që në ti ha janë, së përshka... O vë më përha. Ajde sa izi, këshëm hjek një bo përsh. Ma bre më zhjunë, e? Enemy is ahead. Hit, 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 oh. That's good. Bravo. I'm going to get some hook. Okay, nice. Turn him out, bro. E qaj, e qaj, njëtë e bolje vaj, unë. A i shkoj besoj qëta të janë, e hëtë shpët një kërë. Ruma është finë një, ruma është finë të bëjtë përshë në kom. Ose që shpëtani me bojo, së pëdi. Shë në kom, e hëtë më rëjtë në kërë. A, oke, si dita. Oke, s'po hypa, vla. Jo, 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 me më forë farë të... Farën të rëmë Me më forë më farë të me... Me bu më nga hek të tre... Oh, it's far away, you know.